Horoskopi për ditën e hënë, 28 mars 2022. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe. Dashi, është dita e duhur për të përpjekur maksimalisht për qëllimin tuaj. Do të keni rezultatin që dëshironi nëse tregoni diplomat gjatë zgjidhjes së një problemi emergjent. Nuk është koha e duhur për të rrezikuar duke ndërmarrë një projekt të ri. Demi, disa dem do të surprizohen nga një lajm i cili kam për të marrë këtë ditë të hënë. Ka gjasa që ky lajm të vijë nga dikush i cili do të rikthehet sërish në jetën tuaj. Në përgjithësi kjo ditë nuk do të sjellë probleme, por asnjë rezultat të shumë të rëndësishëm. Binjakët, nuk ka ndonjë këshill të veçantë se si duhet të veproni. Kushtojini vëmendjen e durur partnerit ose partneres tuaj pasi do të ketë shumë nevojë për mbështetjen tuaj. Në mbrëmje ka gjasa që të zhvilloni një bisedë të rëndësishme në të ardhmen e personit tuaj të zemrës. Gaforia. Gaforet në fakt duhet përpiqen që të gjejnë kompromis mes ambicies dhe realitetit objektiv. Ekziston mundësia që qëllimet tuaja të arrihen në një kohë të shkurtër. Shmangni ndërhyrjet e të huajve pasi nuk do të jenë në ndikimin e tuaj. Luani, mos shpenzoni energjinë për të tjerët. Ekziston rreziku që gjithçka që do të bëni në të mirë të tjerëve nuk do të vlerësohet. Ekziston dhe mundësia që përpjekjet tuaja të keq interpretohen. Mos ndani idet me këdo vetëm ata që mund t'i besoni. Virgjëresha, besojni intuitës tuaj pasi ka shumë mundësi që t'ju çojë drejt rrugës së durë. Mos i besoni verbërisht gjithçka që dëgjoni rreth romancave spontane. Nëse në mbrëmje do të jeni në një takim të rëndësishëm, mos u përpiqni të silleni si dikush tjetër. Peshorja. Peshorët rekomandojnë që të mos nxitojnë ditën e nesërme, mos merrni përsipër detyra që nuk mund t'i realizoni. Mos mendoni vetëm për të ardhmen, por dhe jetoni dashurinë dhe të tashmen. Detyrat kryesore për këtë ditë të hënë është që të rregulloni marrëdhëniet tuaja personale. Akrepi. Disa akrep do duhet të ndjenjë të stresuar në punë nesër, por do të bëni mirë që të kohën e lirë tuaj ta kaloni me familjen tuaj. Ata janë të detyruar të punojnë si shumë akrep të tjerë, më shumë se që kishin parashikuar dhe këshillohet që të përqendrohen vetëm tek vetja e tyre dhe të refuzojnë kërkesat për ndihmë pasi mund të jetë e pamundur për ju. Akrepët duhet të marrin shumë pesha në shpatullat e tyre për realizimin e shumë objektivave për familjen. Shigjetari. Shigjetarët kanë mundësi në fakt që të kalojnë një ditë në shoqërinë e partnerit ose partneres. Ka gjasa që të fitoni vëmendjen e një prej kolegëve dhe shigjetarët e martuar mund të tundojnë të nisin një marrëdhënie sekrete, por mos harroni se ky gabim do të ishte fatal. Briçapi. Briçapët do të jenë mjaftë të ngarkuar në punë nesër. Një projekt që do të kërkojë vëmendje të veçantë nga ana juaj do të jetë në favorin e jetës tuaj personal ose dhe profesional. Shpenzoni energjitë nga aty ku duhet për të përpjekur të mos të shpërqendroheni. Rekomandohet që të kërkoni ndihmë nga persona tuaj të afërt. Ujori. Përpiqeni të mbani veten në kontroll dhe tregoni të përmbajtur. Kjo këshill është e vlefshme të gjitha fushat e jetës dhe shmangni presionin e tepërt në marrëdhëniet personale dhe në ambicien e tepërt në punë. Peshit, ka gjasa që kjo ditë mos sjellë shumë rezultate produktive dhe arsyet për këtë mund të jenë disa pretesa dhe mungesa të fuqisë ose mungesa e interesit. Të gjitha këto do të jenë të papranueshme nëse keni një agent të ngarkuar përpara të dashur peshq. Miqtë e Publial, përshëndetje, ju njohim horoskopin për ditën e martë, 29 mars 2022. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe. Dashi, këtë të marrë do të ngarkoheni me detyra të pafundme. Fundjava juaj do të varet nga rezultati i kësaj dite. Përqendroni te puna dhe mos shpenzoni kohë me komunikime telefonike të kota apo lundrim në internet. Ju mund të përballeni me një mosmarrveshje mes të afërmve apo miqve tuaj. Bëni mirë të qëndroni jashtë kësaj historie. Demi,
rezikoni të humbisni në mbështetjen e një personi që e konsideroni mik të ngushtë. Tregoni kujdes në marrëdhëniet me ata që keni për zemër. Rekomandohet të bëni kujdes në çështjet e punës apo financat tuaja. Kontrolloni shëndetin dhe dietën dhe mos u ngarkoni emocionalisht. Binjakët. Shumë binjak rrezikojnë të mos kenjori në një çështje ditën e nesërme. Kjo gjë ka për të shkaktuar ngrindje me një mik të mirë. Shmangni ofendimet dhe përpiqeni që të sqaroheni, pasi rrezikoni të jepni fund për gjithmonë marrëdhënies suaj. Rivendosni rendin në hapësirën tuaj personale. Gafordhja. Mos i keq kuptoni kritikat e të afërve tuaj, qëllimi i tyre është pozitiv. Nesër ka një shans që rrethana të mbështesin zbatimin e qëllimeve tuaja. Kushtojni vëmendje të veçantë dhe reflektim ndjenjave dhe mos u lejoni që xhelozia të marrë martesën tuaj. Luani. Për Luanën në fakt kjo ditë ka për qenë premtuese, për liri dhe për lehtësi. Fati ka për mbështetur suportuarit dhe tuaja të planifikuara për këtë ditë. E vetmja gjë është që mund të erësoj sa do pak triumfin, është zilia e dikujt që keni afër, bëni kujdes me të. Virgjëresha. Për të lindurit e kësaj shenje astrologjike, kjo ditë nuk do të jetë e mirë, sa i takon suksesit. Ekziston rreziku për miqt, rrethanat e padëshiruara apo indiferenca që ndërhyjnë tek ju. Mos marrveshjet me fshinjët janë të mundshme që mund të ndodhi nesër. Bëni kujdes. Peshorja. Për peshorët kjo e martë ka për të sjellë kënaqësi dhe lumturi sa i takon jetës personale. Mund të pajtojni me dikë me të cilin keni ndërprerë lidhjet. Ish marrëdhënia juaj mund të kthehet përsëri. Bëni kujdes me financat. Akrepi. Ka shumë mundësi që në këtë 29 mars akrepat të jenë me probleme në komunikimin me bashortin ose kolegun tuaj. Ju jeni duke bërë që të lindin disa mos marrveshje të vogla, por megjithatë kjo situatë do të jetë e përkohshme sepse shumë shpejt ka për të rikthyer normaliteti. Shigjetari. Shigjetari do të surprizohen nga një event që e prisnin prej kohësh. Ju mund të nisni një punë të re, të zgjidhni problemet personale ose të kaloni dificitin financiar. Bricqapi. Disa bricqap do mund të tentojnë të përshtatin një stili të ri jetese. Ekzistojnë të gjitha mundësitë për të zbatuar me planet tuaja dhe madje më mirë se më parë dhe më mirë se ç'mund ta kishit menduar. Kohën e lirë do të ishte udhës ta kalonit me familjen. Ujori. Disa ujor nuk do të ndalin në asgjë vetëm për të rrezikuar qëllimin e tyre. Megjithatë, bëni kujdes të mund të shkelni normat morale. Nëse keni vepruar gabime në një moment, përpiqeni që të korrigjoni atë sa më shpejt të jetë mundur. Peshqit. Nesër peshqit nuk duhet të kundërshtojnë opinionin e skuadrës së tyre. Do të nuk do të jeni në gjendje që ta fitoni këtë luftë. Do është shumë e rëndësishme të vlerësoni dhe mendimin e të tjerëve. Për sa i takon anës romantike, do të jetë dita juaj me fat të dashur peshq. Horoskopi për ditën e Mërkur, 30 mars 2022. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publi Alp duke bërë subscribe. Dashi, me ndikimin e Saturnit do të mundoheni që të rregulloni atmosferën që është krijuar në çift. Situata financiare jo vetëm që do të jetë mirë, por do të përmirësoni edhe më shumë atë. Demi, nëse keni gjetur shokun tuaj të jetës, planetet do t'ju bëjë që të ndiheni më të sigurt në zgjedhjen që keni bërë. Duhet të ruani një disiplinë strikte në planin financiar të mos keni probleme. Binjakët. Në ndikimin e Venusit, dashuritë e beqarëve do të jenë më të favorizuara. Nëse doni të bini në sy dhe të pëlqeheni, kjo do të jetë dita më e mirë. Urani ka për t'ju nxitur që të ulni shpenzime dhe të filloni të hiqni disa lekë me një hanë. Gafordhja. Marsi do t'i zgjojë të gjithat atë që janë në çift.
do të keni një rizim të pasionit dhe do të kaloni më së miri. Shfrytëzojeni ditën në maksimum. Mos ndërmerrni asnjë sfidë në financa sepse nuk do të jetë në gjendje më të mirë. Luani, do e rivendosni dialogun në lidhjen tuaj nesër, por shumë prej jush do të jeni një rilindje por me baza më të forta. Financat do të kenë ulje ngritje të ndjeshme. Virgjëresha, yjet nuk do të kenë një ndikim as pak pozitiv në jetën tuaj në çift. Me financat do të tregoheni shumë të kujdesshëm dhe do të rikuperoni të gjitha ato që keni humbur kohët e fundit. Peshorja, nëse tashmë keni krijuar një lidhje, ka ardhur koha që të tregoni më tolerant dhe të kuptueshëm në ato që keni në krah. Mos prisni ndonjë përmirësim spektakolar në planin financiar sepse nesër nuk do të jetë dita më e favorshme. Akrepi, duke qenë se klima yjore do të jetë shumë e paqëndrueshme gjatë kësaj dite, duhet të tregojeni shumë të sinqert në ato që keni në krah sepse nuk do të lindin probleme. Financat do të jenë të mira dhe nuk do të keni asnjë problem në këtë fushë. Shigjetari, yjet nuk do të favorizojnë as pak harmoninë në çift. Do të keni përshtypjen se gjithçka ju shkon ters. Në planin financiar do të jeni të frymëzuar që të mos hezitoni të bëni edhe kursime që buxheti të mos rënditet. Britsjapi, në jetën tuaj në çift do të lindin probleme dhe debate. Do të keni divergjenca opinionesh me një temë të caktuar. Për sa u takon financave, pritet që gjërat të shkojnë mirë dhe të mos keni asnjë shqetësim. Ujori, Mërkuri do t'ju kujtoj edhe një herë së dashuri për shtypin e parë që pothuajse do t'jetë gjithmonë i duhuri. Financat nuk do t'jenë të këqija, por duhet patjetër të ulni pak shpenzimet. Peshqit, me u Jupiteri në krah, planetin e suksesit dhe kënaqësisë, ju do t'jeni sensual më shumë se kur. Në planin financiar do t'keni një strategji shumë të mirë. Horoskopi për ditën e enjte, 31 mars 2022. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe. Dashi, disa situata sentimentale do të pësojnë ndryshimet të ndjeshme, por ato do të jenë pozitive. Nuk do të keni nevoj për asnjë sforco për të patur një pasuri të madhe pranë, por vetëm njeriu tuaj të zemrës. Do të jeni të jetëshës dhe tërheqës, ndërkohë personat të cilët janë vetëm, do të jeni tepër joshës dhe tërheqës, ndërkohë që ata që ndodhen vetëm do të kenë takime interesante. Në botën profesionale do të keni takime të shumta dhe propozime interesante. Bëni kujdes ndaj ndryshimeve të mëdha. Demi, mund të përballeni me disa probleme familjare të cilat duhet i zgjidhni me patjetër në praninë e partnerit ose partneres suaj. Bashkojeni forcat për të bërë projekte konkrete së bashku. Binjakët, do një tension i vogël në raportin në çift do të bëjë që të kërkoni më shumë për të kaluar me partnerin apo me partnerin tuaj të mundshme. Koha që mund kaloni me të do të jetë gjëja më e rëndësishme. Në mbrëmje do të keni më shumë mundësi të qëndroni pranë njeriu tuaj të zemrës. Gaforia, yjet parashikojnë një fazë mjaft pozitive në raportin e çift. Ata të cilët janë vetëm do mund të kenë takime shumë të bukura ku në një pjesë të mirë mund të gjejnë dhe shpirtin binjak. Luani, raporti me njeriu tuaj të zemrës shkon më së miri, plot me pasion dhe dashuri. Një papritur në familje mund t'ju prishë ekuilibrat, por mbrëmja parashikon rikuperim. Virgjëresha, ndonëse nuk do t'jeni shumë në humor, do të gjeni gjithsesi energjinë e nevojshme për një shëtitje të këndshme. Do t'ju shërbej që të ndjeni të relaksuar dhe hëna do t'ju dhuroj për ata të cilët ndodhen vetëm, thjelltësim për të qenë të triumfuar dhe për çdo ballafaqim. Nëse jeni të vendosur ndaj vetes për një synim të caktuar dhe në arritjen e objektivave në botën profesionale, ka ardhur momenti që ju mund t'ja dilni. Peshorja, gjatë kësaj dite të enjte do të njihni njerëz të rinj dhe do të jeni më shumë gati se kur për të shfrytëzuar mundësinë për të gjetur dashurinë.
Raporti në qift meriton të gjithë medien tuaj dhe shprehni besimin tuaj ndaj personit tuaj të zemrës. Akrepi, mos u dekurajoni gjatë gjithë kësaj dite dhe do të keni mundësi të shumta për të qelluar në shenjën e raportin tuaj në qift. Nëse jeni vetëm, shihni për rreth dhe do të besoni se mund të përballoni me kurajo çdo situatë të mundshme. E ndërsa të dashur Akrep, në botën profesionale në punë do të keni nevojë për më shumë përqendrim për të zgjidhur një problem në të cilin e keni lënë pas dore prej kohësh. Shigjetari. Në fakt të dashur shigjetar do të jeni në një të enjtë fantastike. Do të jeni në një të enjtë fantastike ku sjellja e partnerit ose partneres suaj të mundshme ndaj jush do të zgjojë pasionin tuaj. Për ata të cilët janë vetëm nuk do të kesh zhvillime, madje dikush me të cilin keni interes do të rregohet shumë i largët. Në botën profesionale të dashur shigjetar gjërat do të kenë nevojë për kujdes. Britsjapi. Nëse zemra juaj re fort, mos u frenoni për të përjetuar emocionet e reja. Do të mjaftoj një shikim për të kuptuar gjithçka. Nëse jeni vetëm, dikush mund t'ju kritikojë në zgjedhjet tuaja. Mos i kushtoni shumë rëndësi. Në punë, reflektoni mirë në lidhur me çështjet të cilat mund të jenë të rëndësishme. Ujori, gjatë kësaj dite nuk do t'i duroni as pak do të grindjet nga situata të cilat nuk do të shkojnë as pak mirë me partnerin ose partnerin tuaj. Mundoni që të veproni me shumë diplomaci. Ata të cilët janë vetëm mund të ndihen të tensionuar dhe kjo gjë ka për të sjellë vështirësi në ruajtjen e qetësisë. Peshqit. Duhet të tregojni të kujdesshëm gjatë gjithë kësaj dite në zgjidhjet që do të bëni lidhur me ndjenjat tuaja. Mundohuni që të ruani humorin mirë pasi kjo ditë ka përqenë e mbushur me shumë situata surprizuese. Probleme parashikohen për ata të cilët janë vetëm ndoshta për shkak të tërheqjes nga një person i cili ka për t'ju zgjënjur. Në punë ka ardhur momenti që të merrni vendime që mund të këshillohet, të mos nxitojeni nëse ka të bëjë me gjëra të rëndësishme. Miqtë Publial, përshëndetje, ju njohim me horoskopin ditor për ditën e premte, 1 prill 2022. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, ju ftojmë të abonojeni në kanalin tonë të YouTube-it në Publial, duke bërë subscribe. E po ja pra erdhi fillim muaji i muajit prill, jemi në datën 1 prill dhe astrologu italian Paolo Fox ka sill në Publial ekskluzivisht përcjell për të gjithë audiencën të rejat më të fundit për të 12 shenjat zodiakale. Do të nisim me njëherë pa humbur kohë me shenjën e parë të zodiakut, që është dashi. Të lindurit e kse shenja astrologike duhet të shmangin vendet publike shumë të populluara. Ka gjasaj që duke qenë mes të huajve mund të humbisni sendet tuaja, ose mund të bëheni viktim e një mashtrimi. Atmosfera e përgjithshme e kësaj të premteje do t'ju mbush me pozitivitet. Demi, mund të mendoni të ndryshoni fatin profesional. Kjo këshill vlen mbi të gjitha nëse nuk keni të kënaqur me të ardhurat, karrierën ose marrëdhëniet profesionale. Shmangni personat që tentojnë të ndërhyjnë në botën tuaj të brendshme. Binjakët, për ju binjak të dashur mund të bëni një udhëtim të këndshëm ditën e nesërme me familjarët. Megjithatë, kjo mund të ndërlikojë disa plane të tjera. Shihni anën e mirë të asaj çfarë ndodh rreth jush. Pa gjasaj që mund t'ju ndodh një koincidencë misterioze. Gafordja. Një person interesant ose një projekt i pazakont mund t'ju mahnis gjatë gjithë kësaj dite. Ka mundësi që personi në fjalë të bëhet një presion pak për të ardhmen tuaj të afërt, ndryshe kjo do të jetë një ditë e zakont. Kushtojini rëndësi mirëqenies tuaj. Luani. Luani mund të jetë pak se i dëshpëruar nesër, arsye për këtë do të jenë disa probleme të vogla në botën profesionale. Mungesa e vëmendjes nga seksi i kundërt ose edhe mungesa e vetbesimit. Bëni gjithçka që mundeni për ta kaluar këtë situatë. Virgjëresha. Në fakt për ju virgjëresha të dashura mund të bëheni viktime e komenteve apo lojrave të dikujt. Qëndroni vigjilent dhe bëni kujdes. Humori nuk do t'ju jetë gjithkohës i përshtatshëm për të qenë të lumtur ju. Andaj, përpiqeni që t'i shmangeni disa personave të cilët ju bëjnë të ndiheni keq në humor. Pjesa tjetër e ditës ka për të sjellë rezultate produktive dhe pozitive.
Shpesoria, mund të jeni një hap më afër ndërsuaj, ka gjasa të merreni me pozitivitet ndaj pyetjeve të cilat varen dhe ardhmja juaj. Ndërkaq që rekomandohet të caktoni disa qëllime vetes dhe të përpiqeni maksimalisht për t'i realizuar ato. Akrepi, kjo e premte mund të jetë befasuese për ju. Mund të merrni një lajm lidhur me të ardhmen e martesës suaj. Do të kaloni një mbrëmje të qetë duke ju përkushtuar plotësisht vetes në përpjekje për të gjetur rehati psikologjika. Shigjetari, disa shigjetari rrezikojnë të humbasin një gjest të veçantë nga sjellja e dikujt. Kjo ka për të bërë që mos të kuptoni ndjenjat e shfaqura nga kolegu ose kolega juaj e mundshme, apo ndoshta edhe një mik ose mikesh. Çiftet e martuara rekomandohet të sillen butë me gjysmën e zemrës. Britsjapi. Epo për britsjapin ekziston mundësia që personi me të cilin keni kaluar fëmirin apo keni patur një marrëdhënie dashurie pasionante të mund të rikthehet. Pjesa tjetër e ditës premton të shkaktoj eksaktësisht ashtu sikur si ju kishit planifikuar. Nga ana tjetër gjasa ka shumë për të realizuar një projekt i cili ka nisur prej ditësh. Ujori. Nëse nuk do të kishit kontrolluar dot emocionet tuaja, mund të përfshiheshit në situata të vështira, kështu që duhet të bëni shumë kujdes dhe qëndroni vigjilent. Përpiquni të parandaloni këtë duke u shfaqur ndaj konflikteve ose thashë themeve i fortë. Peshqit. Për shenjën e 12 zodiakale kemi një parashik interesant nga astrologu italian Paolo Fox. Këtë ditë do të kalojmë pa ndonjë situatë shumë të veçantë, por megjithatë do të merrni parasysh këshillat e personave të afërt, pasi mund t'ju vinë mjaft ndihmë. Tregoni të qetë duke të duruar të gjithë presionin që mund të jetë marrëdhënien tuaj të dashurisë dhe të shmangni bisedat që mund t'ju çojnë drejt një konflikti. Horoskopi për ditën e shtunë, 2 prill 2022. Në ndiqni në këtë video në PubliAlb për të ditur se çfarë ka rezervuar fati për ju. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, ju ftojmë të abonoheni në kanalin tonë të YouTube-it në PubliAlb duke bërë subscribe. Dashi, përpiquni të investoni më shumë drejt gjërave të cilat ju sjellin lumturi, duke lënë pas dore pak angazhimet profesionale. Shpenzoni kohë me njerëz të cilët ju falin dashuri. Demi, rruga më efikase për shkëlqyer gjithmonë komunikime me të tjerët. Nëse jeni në kërkim për të mësuar më shumë në një lidhje të re me mundësitë e karrierës suaj, atëherë ju duhet të flisni më tepër veçanërisht me kolegët dhe njerëzit që i keni pranë. Pinjakët, keni një tendencë për të ndërtuar mure dhe vetes sa herë përballeni me rrezik. Shmangja nuk është zgjidhja më e mirë. Sulmi është mbrojtja më e mirë. Ka ardhur koha të përballeni me sfidat. Sado të vështira të jenë ato, ju duhet përballeni. Në dashuri do t'i thoni gjëra trotë tashmë. Gaforia. Mos i harroni të gjitha gjërat që keni mësuar deri tani në botën tuaj profesionale. Mos harroni se vetëm ju dhe askush tjetër nuk është përgjigjës për jetën tuaj sociale apo dhe për atë personale. Sa i takon profesionit, keni nevojë që të angazhoheni më shumë për të patur suksesin e merituar. Në botën sentimentale, gjërat duken pak në ngërç. Bëni kujdes. Luani, nëse jeni duke u përpjekur që të ndihmoni një mik, nesër do të merreni me disa informacione të vlefshme që do mund ta bëjnë më të lehtë. Dhënia e ndihmës ose informacionit fillon me dëgjimin dhe respektimin e saj, që dikush do të thotë ndaj jush. Në dashuri, duket diçka e re në sfond. Virgjëresha, nesër është dita e duhur për të nisur një marrëdhënie flirtuese. E ndërkaq programacioni i një dite plot të mbushur me aktivitete ka për të qenë me ditën e kafes. Do të konsumoni shumë kafe dhe ndoshta mund të rrezikoni dhe tensionin e lartë. Nëse jeni në një marrëdhënie, kërkoni një vend të ri argëtimi. Mos kaloni në monotoni raportin tuaj romantik. Është e kotë. Peshorja, kujtimet tuaja në një mënyrë të mrekullueshme ka për të treguar se çfarë është e rëndësishme në jetën tuaj. Nëse i konsideroni gabimet tuaja të retrospektivës suaj për të kaluarës tuaj përpara, se të ndërmerrni hapin tjetër, keni për të shmangur diçka me gratska serioze. Akrepi,
Kur një ftesë bie ndesh me një tjetër, nuk mund të lejoni që ambicia juaj të përcaktoj prioritetet. Tërkaq besnikëria duhet të jetë ajo që ju udhëzon. Nga krau tjetër mos harroni se duhet të flisni ball për ball me njerëzit për të zgjidhur disa probleme të vogla, le të themi. Shigjetari, shpenzoni më pak në gjëra të cilat ju nevojiten. Në fakt, shenja juaj karakterizohet nga dëshira për shpenzuar. Por nesër, ju duhet të bëni një ndalesë dhe të mendoni për të ardhmen. E ardhmja është e çuditshme. Britjapi, kjo është një ditë e mrekullueshme duke filluar me disa aventura të mëdha. Ju duhet të vendosni si prioritet disa udhëtime për të marrë më shumë frymëzim dhe energji të reja. Ujori, për ju ujor të dashur, kufijt që vendosni për të mbrojtur veten janë të përshtatshëm për atë që ju po kaloni tani. Në dashuri, gjithçka po ecet me ritmet që ju do donit, por shumë shpejt gjithçka do të stabilizohet. Peshqit, nëse po kaloni momente jo shumë pozitive se i takon dashurisë të dashur peshq, ndryshoni taktik. Po, atëherë ka ardhur momenti që të vendosni se sa shumë është e rëndësishme ana juaj romantike dhe se sa shumë duhet të investoni në të. Në botën profesionale mund kaloni momente delikate që fal aftësive tuaja keni për t'ja kaluar me sukses, të paktën, kështu ka thënë astrologu italian Paolo Fox. Mos u largo pa bërë subscribe. Miqtë, Publialb ju prezantoj me horoskopin për ditën e diel, 3 prill 2022. Çfarë ka rezervuar fati dhe yjet për ju për të 12 shenjat zodiakale. E ndjeke. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, ju ftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publialb duke bërë subscribe. E nisi me shenjën e parë. Dashi. Të dashur dash, çfarë sakrificash morale jeni të përgatitur për të bërë për të arritur qëllimet tuaja? Mos harroni se njerëzit e tjerë madje dhe konkurrentët tuaj janë qenie njerëzore ashtu siç ju. Atëherë sa i takon dashurisë, gjërat të reja duke në sfond. Qëndroni vigjilent për veprimet tuaja. Demi, nëse keni në një plan udhëtimi, të gjitha shenjat tregojnë për një udhëtim tepër të suksesshëm dhe pse me një pengesë të vogël në minutën e fundit, që ndoshta mund t'ju dalë përpara. Pa dashur tua bëjmë ters, nesër mund të afroheni me një person i cili ndoshta më parë nuk e kishte tërhequr vëmendjen tuaj. Binjakët, përzierja e biznesit me kënaqësinë do të ishte shumë e rrezikshme për ju. Mbajni zemrën në shtëpi dhe mendjen në punë, të paktën kështu sugjeron Publial për ju. E në këtë mënyrë do të keni më shumë sukses në të dyja fushat. Gaforia, nesër mund të duket sikur po flet në një lloj kodi sepse njerëzit e pajisur me dekorimin e duhur ndoshta mund ta kuptojnë atë që ju po thoni. Për të parandaluar në një kesh kuptim të madh, përpiqeni që të flisni me një profil të ulët. Luani, të dashur Luani, ju si krenarë që jeni në fakt të ndodheni në një hapësirë të ndryshme dhe të gëzuar, tashmë në jetën tuaj personale ku duken se gjërat po ecin në drejtimin e duhur. Vlerësimi i gjërave të mira në jetën tuaj do të kontribuojë që të jeni në një gjendje shumë të mirë në trajektorin që ju po ndiqni. Virgjëresha, të hapësh zemrën me dikë që sapo e ke njohur ju gjithmonë do të jeni përvojë frikshme. Nëse synoni romans, do të jeni në gjendje që të mbani të gjitha pritshmëritë tuaja realiste dhe të filloni një bisedë me dikë që ju vërtet ju intereson. Peshorja, nesër do të arrini në një pikë të rëndësishme dhe do të ndiheni jashtëzakonisht krenar me veten tuaj. Zgjidhni një darkë të këndshme për të festuar sukseset tuaja. Fokusi ka për qëllim mbi ju dhe mbi arritjet tuaja. Akrepi, një ofertë tunduese për përfitime të menjëhershme ka për t'u zhytur në mendime. Nëse mendoni se nuk ja vlen, mos u mbisni kohë, por refuzojeni. Shigjetari, ti trajtoni konfliktin në një mënyrë të drejtë për drejtë në fakt është një strategji e mençur. Kjo vlen dhe për ditën e nesërme. Kjo gjë ka për t'ju kursyer kohë dhe shumë dhimbje koke. Sa i takon aspektit profesional, do të ketë zhvillime të tjera pozitive.
Britjapi. Nëse ju duhet të shtyni veten pak më shumë se zakonisht në mënyrë që të merrni atë ndjesitë të shishme, suksesi. Në botën profesionale pa në punë do të keni një sukses të paritshëm nga të tjerë dhe ju do të ndiheni të pakonkurueshëm nga kolegët tuaja. Do të keni gjithashtu të dashur Britjap dhe mbështetje nga të tjerë të cilët ju i shikoni si rival, por në të vërtetë ata kanë për t'ju mbështetur. Ujori. Nesër do t'ju mungoj pak vetë disiplina dhe tashmë do t'jeni në interesin tuaj më të mirë për ta kthyer atë në formë. Mos i thoni jo festave për të dalë dhe disa argëtime që ju mund t'i keni të momentit, por njëkohësisht mos t'jeni pas dore dhe disa detyrime dhe angazhime që kanë për t'ju sjellë të mira financiare. Dhe peshqit. Qëndroni më të hapur të dashur peshq ndaj opinioneve të tjerëve pasi në fund ju do të vendosni sikur se ju dëshironi. Në fakt, dita do të nisë me disa surprizat të këndshme nga partneri dhe në pun do të mirë një lajme pozitive. Qëndroni optimist.